nuk e di as çka është panstri. Panstria nuk e din çka është, është simpati. Simpati, as nuk e di që është simpati. Ti as nuk e din. Për ty çka është dashnia? Dashnia për mua është si që është tha Tiara, kur e dan dikan, mund është me dashë dikan edhe në familje, edhe dikan një person që se nja ose takohen, i tani bëni shumë bashkëtan edhe mundi mu dashuru, martu, me kalu jetën bashkë. A, e jua, keni simpatia? Une jo. Jo, a? Jo. As të vjen ti? A, ti po shkëllqenë syt. E ki e ki një simpati? Jo, e ki e ki? E, ju dyja, a keni simpatia ju dyja, ju mësë? A keni? Jo, a, ti Anjel? A keni simpati një qikë që të pëlqen shumë? A? Po më duket, po? Jo, a? E pëso më role që ashtu? Në asë në këti që ka është panë sti. Qa ti? Në këti asë që ka është panë sti. Panë stia nuk e din që ka është, është simpati. Simpati. E çfarë simpatia e din? Ha që na tregon tash dikush, a do më na tregutja Akel, a do më na tregut ti çfarë simpatia? Kallëzoje vitës. Simpatia është kur të pëlqen dikush. A për shë? Kur të pëlqen dikush është simpatia. Asë nuk e di kështë më pëlqen. Ti asë nuk e din. Nuk e din alo kështë më pëlqen. E mirë. E ti Areta, a ki ndo një simpati? E kam edhe një shoqet klas. Ndo një simpati, ndo një shoqet klasës që të pëlqen shumë? Më pëlqen në djeli. Djeli. A e din ti qka është simpatia? Me dorë dikon. Me dorë dikon, a do në të djelin, a? Dhe që kam shokë të ngusht. A, e ke shokë ngusht, drita tezit vetë. Fenine ka shokë ngusht. Bora, ti ke dashë ma thonë një poezi, diçka më tha, po? Se kemi qenë të i folë dhe nuk mund, nuk kena mujtë me të adhonë mikrofonin. Hajde, se qa përdo më nga të regu që në poezi? Një kong. A një konga, a një hajtë një kong? Sot në lagën tonë, me një ves në shpi, bje kërbardhi pas ka yn, tëra lala e tri li li. Baba gjyshi po la vjen, shumë durata do la sjell. Baba dibri po la vjen, shumë durata do la sjell. Bravo, Bora! Unë e shumë kisha dashë nëse kishe mujtë arje në mishti dy qishë me folë me një miniatur njeri me basë za. Pse mëri? Arja, hajtë vështë nga të rego qështë e kjemërin. Qështë e kjemërin? Hajtë që bashkë me mamin. Bashkë me mamin. Arja, folë këto? Jo, Arjo, në kena nervos, alo është nervos. A e ki po që shko ardhë baba Dimri, na i ka pru dhurata dërisa këni qeni të fol. O ne kom pa. Ku e pave ti? Baba Dimri në të. Ku cili ka qenë baba Dimri? A ka i ka është qëto? Nuk e di. Nuk e di? E a donë që tash me a kalëzu të ezit? Që kënë mesa? Jo, kë ka shkri ka marrë, atje më borë të baba Dimri dhe i ka pru. Ka dalë se përzohësh. A dëmja të regu të ezit një poezit ashtë tjo se një kong? Jo, a?